Dhe në qofë se e djatha këtu pretendon që është konservatore në të drejtë vetë, unë do t'ju citoj për t'ju ilustruar shëmbujt tuaj të gabuar një revistë botërore të klasit parë konservatore, ku i referohet çmimeve të energjisë në botë dhe i referohet Italisë me një rritje çmimi rreth 40%. Pastaj i referohet çmimit të galunit të naftës në Amerikë që ka shkuar 6 dollar. Pastaj i referohet Gjermanisë që po planifikon vjeshtën që vjen racionim të gazit. Tani këto janë qeveri që me gjithë defektet që mund të ketë qeverit janë nga tre qeverit më të mira në botë. Dhe 6 dollarë galunit është faji i keq menaxhimit të Bidenit, po racionimi i gazit është faji i Scholzit. Po energjia në botë kujt është faji? Dhe kjo është pjesë e populizmit dhe paftësisë e reflektuar në vazhdimësi. Dhe më vjen në fakt keq që ka rënë niveli aty ku ka rënë i diskutimit. Ça diskutohet për çmimin e energjisë? Është 5 fish, 6 fish, nuk zbret çmimi megavatit në 250 euro në tregun ndërkombëtar. Nuk zbret. Ça do të thotë kjo? Ça ka bërë qeveria shqiptare? Qeveria shqiptare nëpërmjet aktit normativ ka vendosur 20 miliard lek, 200 milion dollar të nderuar qytetar. 200 milion dollar që të mos rritet çmimi i energjisë dhe nuk mbaron me kaq. Një 80 milion dollar është tashmë e atashuar 20-es, u bën 28. Është dhe Banka Europiane që ka një 80-e tjetër, pra shkuam gati 360 milion dollar, të cilat janë vënë në dispozicion të furnizimit me energji elektrike dhe që qytetarëve shqiptar, ata që ne quajmë 04 dhe t'ia shpjegoj, familjarëve dhe biznesit të vogël, të mos i rritet çmimi. Nuk është e vërtet, gënjeshtër. Gënjeshtër e një inkuizitoreje gati-gati cinike. What goes around comes around, shumë shpejt. Edhe e kupton kush. Po ju them, tha 9.5 është rritur me 15%. Jo. Është ulur mesatarja e energjisë elektrike në vitin 2015. Dhe i shpëtuan vjedhjes me atë sistem që kishte borxhe dhe vjedhje 1.1 miliard. Ju e keni bërë, kush e ka bërë? Të gjitha këtu janë të vërteta që nuk i kundërshton dot. Statistika ngrihet mbi emocionin. Mund ta transformosh si të duash, por numri ngelet numër, statistika ngelet statistik. Pjesa tjetër e paketës ka debat, po ju sjell prap. Po ju sjell prap juve konservatorëve të nderuar nga një revistë konservatore. Debati a duhet të hiqen taksat apo duhet të shërbehen qytetarët me mbështetje direkte? Një revistë konservatore. Dhe nxjerr që me që ju i me demek jeni kundër oligarkëve që në fakt historia juaj personale e secilit nga ju dhe politike tregon që ju keni mbështetur oligarkin. Jo ne, ju e keni mbështetur oligarkin. Jo ne. Dhe thot që për çdo një njësi takse të hequr, qytetari në rastin më të mirë në tregjet e kontrolluara përfiton vetëm 70% të saj. 30% janë me demek, ata që me demek ju i quani oligark. Çfarë doni të bëni? Doni të hiqni taksat për të ndihmuar kë? E dini që në një normalitet është e kundërta që konsumatori përfiton vetëm 30% të uljes të nga taksa? Ja ku e keni? Lexojeni, doni dhe numrin e faqes. Është i fundit. Dhe studim, i referohet një studimi. Është revista e fundit The Economist, që bëni si shkencëtar të deformuar. Pra, ju konservatorët duhet ta kapni këtë gjën, se është shumë e rëndësishme dhe tregon të vërtetën e një politike konservatore ose të vërtetën e një politike sociale. Pjesa tjetër, nafta për fermerët. Nafta për fermerët, ç'a do të thotë? Pra, të vazhdoi të mbillet, të koret, të plugohet, të përdoren mjetet. Dhe fermeri mos ta ndjej çmimin dhe ka shkuar 14 milion dollar. 14 milion dollar
pra është shtuar me 5 milion dollar të tjera. Po transporti publik paguhet 100 lek të reja për 1 liter për transportin publik, në mënyrë që po me të drejtë të shkojmë nga konsumi privat me makina, ju kthyet ministres si asnjëherë kur tha që të përdorim sa më pak makinat ta kur kemi punë të cilat s'kan të domosdoshmëri për të përdorur makinat. Ju se dëgjuat, shqiptarët e dëgjuan. Shikojeni konsumin e naftës në Mars. Po shkon drejt për gjysmimit. Dhe gazeta konservatore ose revista konservatore e ka e përshëndet këtë. Pra ulja e konsumit të naftës edhe në raport me green economy, me ekonominë jeshile pra të pastër. Po vi tek një element shumë i rëndësishëm i aktit normativ. I aktit normativ që ndryshon ngarkesën fiskale. Dhe po ju lexoj. Me ndryshimet e bërë në tatimin mbi të ardhurat, janë 425.000 të punësuar ose 60.7% që paguajnë zero tax. Zero. Janë 58.000 ose 8.3% e totalit me pag nga 40 dhe në 50.000 që paguajnë vetëm 0.7% tax, 0.7% të pagës bruto, të pagës bruto. Janë 166.000 ose 23.7% e totalit që paguajnë nga 1.5 dhe në 9% tatim bi pagën bruto. Dhe po ju bëj dhe një logari. Nëse sot të nderuar qytetar do ishte taksa famkeqe për 10%, do të paguaj 36 miliard lek, ose 360 milion dolar. Sot, për shkak të progresivitetit, që ne e thellojmë her pasere si sot, në favor të atyre që kanë më shumë nevoj, paguen 24 miliard, apo 240 milion dolar, që do të thotë që 120 milion dolar që shkonin dje për rrushe kumbla në bugjetin e këtyre, sot shkojnë në xhepat e qytetarëve. Dhe ju kam sjellë një tabelë me kohën që më ka ngelur, të ngarkesës fiskale, ty sta dia semrin drejtë e mori që do të kthesha. Të ngarkesës fiskale që paguan një i punësuar në Shqipëri, në Maqedoni dhe në Serbi, se e krahasoni rëndom. Dhe në një supozim që një shqiptar, një maqedonës i Veriut dhe një serb marrin 40.000 lek, ngarkesa në fund ngelet nga 40.000 lek një shqiptari 35.000 lek, një maqedonës i ngelen 25.000 lek e 400 dhe një serbi i ngelen 30.000 lek. Që ta kuptoni ngarkesën fiskale. Dhe së fundmi, faleminderit zon që më le disa sekonda nga koha jote për mua, sot kanë dalë të dhënat e rritjes ekonomike, mbi 8.5%, rekord. Është më e larta në 21-shin, më e larta në Ballkan. Më e ulta rënja ekonomike në 2020-ën, nga se ka ardhur? Nga keq menaxhimi. Faleminderit.